Përshëndetje të gjithëve, mirëse u gjetëm në kanalin e psikologjisë shpirtërore. Për ju që vini për herë të parë, ky është një kanal ku flasim për zhvillimin personal dhe për rritjen shpirtërore, si në aspektin psikologjik, po edhe në atë të shkrimeve të shenjta që ne i shohim përmes Biblës. Për mua si autor mund të shikoni tek enobariami.com ose menaxhimikryes.com për të parë jetën time, profilin tim, certifikimet që kam në fushat e zhvillimit personal dhe profesional e me radhë. Sot do flasim për një temë të disi të veçantë që ka të bëjë me identitetin shqiptar. Dhe pse do e shohim të temë? Për një arsye të thjeshtë, sepse moto e këtij kanali është do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Por me sa duket historikisht, por edhe sot në vitin 2022 ka ende individ që nuk ecin me të vërtetën, por shfrytëzojnë lidhjet e tyre, shfrytëzojnë influencën e tyre për të gënjur. Pra nuk duan të hedhin dritë në errësirë, po hedhin errësirë në dritë me qëllim që të tjetërsojnë realitetin. Dhe një pjesë e kësaj errësire ka të bëjë pikërisht me identitetin shqiptar, ku individ caktuar dali në për portale, në për rrjete sociale, por edhe në kanale televizive dhe ftojnë dhe shpesh, dhe thonë që shqiptar nuk ka. Është një zotëri, një personazh që quhet, në mos gaboj, Olsi Jazexhi, po, ai së bashku me disa individ të tjerë, që ndonë gjendën edhe në Kosovë, në Maqedoni, një pjesë e cilëve janë dhe klerik në fakt, janë hoxhallar, gjë që mua më duket sikur dyshim që një klerik fetar të merret me politikë, madje ai shumë sa të thotë që shqiptarët janë arab, pra ka u xhallar që thonë shqiptarët janë arab, i mësojnë kështu shqiptarët në xhamit e tyre. Po, do e shohim pasaj pse unë mendoj që ata e bëjnë këtë gjë, bazuar gjithmonë në aspekte historike, në ulumtime të caktuara. Dhe zotëria në fjalë, në një formë të ngjashme me këta xhallarët, sepse edhe ai përket të njëjtit besim, por me sa duket ky besimi ndoshta është si kamuflazh, ndoshta tani nuk e di, unë nuk mund të spekuloj këtu, por kur paraqitesh si besimtar dhe merresh me politikë, e cila i përket një krau ekstrem dhe ngjason më tepër një lloj fashizmi si ai hitlerian apo ngjashme me të, kjo të bën dyshosh apo jo? Dhe ky zotëri janë fjalë, ky Jazexhiu thotë që ka dokumente, thotë, dhe fakte shkencore, sepse ky e paraqet vetëm edhe si historian. Dhe çuditërisht, unë nuk e di çfarë burime shef ky zotëria në histori, ose shef vetëm një burim, të cilin ma do mendja ditë që cili është, do ta them dhe ata. Thotë që gjatë fundit të perandorisë osmane, thotë ai, dhe pas saj, në Shqipëri, në gjitha trojet shqiptare, nuk ka pasur, thot, as edhe një shqiptar. Gjë që të bënd kuptosh, ai thot që ne jemi turq, ose arab, ose turku arab, ku dion. Dakord, tani, për të, mi që zotëria përmend fakte, letë përmendin dhe ne fakte, dhe në këtë video do përpiqem të jem sa më i shkurtër në kohë, do shohim fakte shkencore, që bëjnë me kanë përmbajtje gjenetikën, ku jam i përfshirë personalisht dhe familja ime. Pra do shohim racën të ekzaminuar në laborator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do shohim aspekte historike, do shohim dhe aspekte religjioze, me që ata mbajnë dhe tek religjioni, domethënë. Dhe çuditërisht si mbajnë dhe tek ajo, sepse thash, religjioni dhe politika, pak të në aspektin moral, nuk duhet kënë lidhje, janë gjërat të ndara. Dhe kjo zotëria në fjalë, unë se kam fare me të dhe zotit ta më shiroj, nuk i uroj asin gjë, nuk kam asgjë me të, po jam këtu për të hedhur dritë mbi këtë fenomen të errësirës që këta zotërinj paraqesin, prezentojnë. Pra po merrem këtu me fenomenin. Më kuptoni? Sepse kjo zotëri nuk del vetëm në media shqiptare, dhe që të thyrish sepse eftojnë o nuk e di, ndosha për të generuar debat dhe spektakel, por nuk e di, në rase tila duhet veproj ligjit, sepse kur kjo zotëria hiqet si ekspert shkencor,
dhe ndërkohë mbështet një tezë që propagandohet në institucione fetare, siç janë disa nga ato xhami, që i përmbajnë një tezë, mendoj që një shtet duhet të veprojë. Duhet të veprojë sepse sulmohet u identiteti shqiptar, si është sulmuar po nga osmanët, ose nga slavët, ose nga grekët, gjatë historisë tonë, që ne dim si gjë. Dhe përveç mediave shqiptare, ky del edhe në media huaja. Pra del në media në Turqi, në media kryesisht lindore, por jo vetëm. Dhe vetëm buçeta ti thot nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar. Pra gjithë bota le ta marrë vesh thot ai që shqiptar nuk ka, janë turq dhe arab. Tani okay, kush do ta pranoj këtë gjë është i lirë ta pranoj. Kjo është e bukura kësaj jete dhe Zoti na ka bekuar me vullnetin e lirë. Do ti jesh arab, mund të shkosh të bëhesh arab, nuk ka ndonjë gjë. Dhe bësh, po mand duhet bësh nën shtetas shqiptar pasaj. Po jo të quash veten shqiptar dhe ti jesh anti-shqiptar. Pra ka një kontradiktë shumë të madhe. Këta individ që prezentohen si shqiptar, ky zotë re prezentohet si kanadez në fakt, nuk e marrin vesh. Njërë thot kanadez, njërë turk, njërë shqiptar, nuk merret vesh. Por gjithsesi, s'po hyjmë çështjes morale. Le të hidhem tek faktet shkencore. Jo më pak se 5 muaj më parë, familja ime për çështje private, familjare, më sakt i mat, mori iniciativën për të bërë një test të ADN-s. Pra një test gjenetik. Pra dha nga, le të themi, kampionet i gjakut të tij, për interes të një organizate që operon edhe në Shqipëri në emrin Rrënjët, në emrin rrënjët.com, mund ta kërkoni online. Dhe është thjesht një iniciativë kërkimore shkencore. Kampionet e gjakut të babait tim shkuan në laborator të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe u ekzaminua, le të themi gjaku, prenga deli dhe raca gjinia. Dhe le të shohim çfarë thon rezultatet. Dhe këtu kam mesazhet janë përpjekur ti thjesht soi, sepse flitet në gjuhë shkencore. Dhe po lexoj nga krau i gjyshit, krau i gjyshit tim, ku vijon gjithë linja stërgjysh, stërse gjysh, katra gjysh e më radhë. Pra thot, nga linja mashkullore, kromozomi Y, del që ne i përkasim grupit të racës, quetur halpo grup, Y2A. Dega, thot, Y, 70-10. Kjo linjë mashkullore, thonë shkencëtarët, ka hyrë në Ballkan, thënë ndryshe në Europë, rreth 8000 vjet më parë. Pa e kuptoni? 8000 vjet më parë, do. Me lëvizjen e popullatave neolitike, thënë ndryshe shpikësit e bujësisë, që ne i dimë nga historia. Bujësia u shpik rreth 10000 vjet më parë, në rajonin midis Turqisë së sotme, Sirisë, Irakut dhe Iranit. Për ata që njohin pak më tepër historinë, qytetërimi Sumer, Sumerët. Flasim për qytetërimet lashta. Mbas disa shekujsh, përmirësimit të kësaj metode të re, popullata e kësaj zone filloi të shpërndajë të zgjerohej drejt Evropës nëpërmjet Ballkanit, pasi kjo teknologji e re jepte avantazh më të madh mbijetese dhe shtimi. Kjo është një linjë e rallë sot në popullatën ballkanike, por në periudhën neolitike ka qenë një nga linjat kryesore mashkullore në në Ballkanin Perëndimor. Ku e faktojnë shkencëtarët këtë gjë? E faktojnë në dy zbulime që janë gjetur përkatësisht në Kroaci dhe në Greqi. Pra, janë gjetur dy jashtra antike të kësaj linje, flasim të një linje 8000 vjet më parë në këtë rajon. Në Kroacu i thot e datuar me test karboni nga një varez neolitike 6500 vjet më parë, dhe dyta e strategjetura në Greqi datuar 4300 vjet më parë. Pra kjo është një linjë neolitike në gjuhën popullore, këtë linjë ose këtë racë ne quajmë raca pelazge. Më kuptoni? Do më thënë është një linjë para ilire. Pra pararësit e parartanët kanë qenë pelazgët, si pas tyre kërkimeve,
shkencore, nga pelazgët, kanë dalë ilirët. Dhe nga ky rezultat, as më shumë as më pak, por familia ime, unë që u flasë këtu, datoi në Shqipëri, në këtë zonë, Shqipëri, Balkan, Europë, datoi që stër katra gjyshi im ka ardhur këtu 8000 vjet më parë. Dhe po e njëta racë e tij, pelazge, vjen deri sot në vitin 2022 te ky person që ju flet sot me figurë. Dhe këtë e thon analizat shkencore të ADN-s marrë nga gjaku i thimetit. Do thoni ju po ka përzierje. Ky është na krau i gjyshit i babait. Po mirë, le të shohim kraun e mamas, kraun e gjyshes time. Për linjën mitokondriale, linja nga nëna ose gjyshja, stërgjyshja e mëtej, rezultatet shkencore kanë nxjerrë që geni, le të themi, raca i përket haplogrupit H, DGH83. Shkencëtarët thonë, kjo është një linjë femërore, mesolite në Europë. DGH83 duket që ka pasur një rishpërndarje po brenda Europës. Pra nga Europa shpërndahet po brenda Europës. Në periudhën e Eolitit, është gjithashtu dek me përhapje demografike të ulët në popullatën europiane, gjithashtu edhe tek projekti shqiptar që po flasim rrenjët.com, është rezultati i parë i tillë që ka dalë në këtë rast. Dhe distanca që ka me të tjerë brenda këtij grupi është 7400 vjet. Më kuptoni? Pra, nga gjyshi, unë figuroj shqiptar autokton 8000 vjet. Nga gjyshja, figuroj shqiptar autokton 7400 vjet, thonë shkencëtarët, nga analizat e gjakut, dhe gjaku nuk tjetërsohet dot. Më kuptoni? Dhe kjo dek tani, H83-shi, distancon me degët e tjera 16000 vjet më parë në Europë, thonë shkencëtarët. Dhe është në linja, thot, më të vjetra, mitokondriale, në kontinentin Europian. Pra, në një logaritë të thjesht, zotërin të nderuar, ju që thoni që s'ka shqiptar, ja ku është ky shqiptar që për i fletë, Shqip, ku figuron që për arsit e ti, të nxjerr nga rezultate shkencore, biologjike, gjenetike, nga gjaku, jo nga thashe theme kafesh në televizione. Del që nga krau i gjyshes, i përket një race që ka 16000 vjet në Europë, kurse nga krau i gjyshit, i përket një race që ka të paktën 10000 vjet në Europë. E të tërson do të njeri këtë fakt shkencor? Tani që të themi ne, si s'pas ka shqiptarë në Shqipëri? Ja ku janë faktet shkencore. Dhe unë inkurajoj miqtë të interesojeni, të shkoni tek websajti rrenjët.com, kontaktojeni dhe bëni dhe analizat tuaja, thjesht për ta ditur. Dhe ja ku dalin rezultatet. Ne i quajmë pelazg, ata thonë janë linjë neolitike. Po ne mërtojmë pelazg. Pelazgët vinë nga qytetërimi i vjetër Sumer, midis Turqisë sot me Sirisë, Irakut dhe Iranit, sepse atëre nuk ishte Turqi, Irak, Iran, ishte ndryshe, bota 16 vjet më parë, dhe ja ku delë rezultati. Pra, ky që shikoni këtu, është 100% shqiptar. A, mund të ketë në një, se përzirë nga krau nga masë, më the thash, po pa tjetër, sepse bota gjithmonë ka qënë, është dhe do jetë në levizje, nuk ka botë statike. Dhe una se përjashtoj mundësin që këtu ka përzirë turke, mund të ketë përzirë slave, ka përzirë italiane, po se gjithmonë kështu ka qenë. Por ama një ku del që nga krau të paktën i timeti, ka vetëm një përzirë midis dy geneve, ku njëri është 10000 vite më parë në Europë, kurse tjetri është 16000 vite më parë në Europë, në Ballkan, në Shqipëri, në Tepelen dhe në fshatin e zonës së Glavës në krainën e Buzit. Si t'ja bëjmë tani kësaj atëre? Kush e ndryshon do të? Oke, ky është fakti i parë. Dalim te fakti i dytë. Po të lidhur me racën. Tani, do përpiqem ta shpjegoj sa më thjesht që ta kuptojmë që të gjithë. Mund të na ndodhi se kanë dalë në mod
për shumë kohë sot telenovela turke, ha? Dhe me të drejtë disa njerëz thonë, po ne që kemi si këta, do më ngjakemi me turqit. Po, është e vërtetë që ngjaj me turqit. S'po thotë njëri Ballkanas janë edhe turqit, në mas, të paktën në masa perëndimore. Po atëherë pse ngjaj me turqit ne? Me turqit ne ngjajm sepse turqit kanë marrë nga raca jonë. Ja pse ngjaj me turqit, kaq e thjesht është. Më sakt duhet të ndarë njërë turqit e lindjes, pra Bosfori, është ura e Bosforit, nga Bosfori këtë i, është Turqia lindore. Nga Bosfori e në perëndim është Turqia perëndimore. Me turqit perëndimor, po ne kemi një gjashmëri, Ballkana si të flasë. Sepse ata kanë marrë nga ne, më sakt një popullat e madhe e Ballkanit, ka shkuar në ato Troje, ku ata janë atje. Prandaj ata ngjaj me ne, prandaj edhe aktor, një masë e madhe aktorësh, keni parë dhe Bjorn me sy blue, lloj-lloj që s'kan lidhje fare me Azin. Ata kanë marrë ne. Madje disa nga ata aktorë kanë faktuar, dikush ka thënë jam me origjinë shqiptare, e kështu me radhë. Po që mos largohemi shumë, vetë presidenti Recep Tayyip Erdogan ka thënë unë jam Gjorgjan. Dhe kanë pasur komshin shqiptar. Dhe nuk mjafton, nuk duhet ndonjë shkencë e madhe, hyni vetëm në internet, kërkoni shqiptar në Turqi, anglisht. Do shikoni që janë të paktën 10-11 milion individ në Turqinë e sotme që të paktën kanë një lidhje me Shqipërinë. Më kuptoni? Sepse në atë kohë popullatat edhe zhvendoseshin në saj të strategjive të mbajtjes së perandorive. Shqiptarët gjithmonë kanë bërë kryengritje dhe perandoria turke i zhvendoste që mos të ngrinin krye në vendin e tyre. Rast tjetër janë jeniçerët. E dini çfarë janë jeniçerët? Jeniçerët nuk kanë fare lidhje me Turqinë. Jeniçerët janë popullata kristiane të kohës që merreshin i merreshin familjeve feudale dhe stërvitheshin në oborrin perandorak turk dhe bëheshin një lloj ushtrie speciale. Dim rastin e gjë që ka thruti Skënderbeu, ka qenë jeniçer, marr nga Gjon Kastrioti, familja e tij. Dhe jeniçerët, sipas studiozëve të ndryshëm, veçanërisht Peter Shugel, që është ndër studiosët më të mëdhenj të osmanizmit, që zotërinë në fjalë që flasin me sa duke nuk e njohin fare, njohin vetëm ata të Bosforit, ka thënë që jeniçerët janë në komësi shqiptare, greke, armene, bulgare ndoshta, s'më vjen në mend tani, do po bulgare, serbe, pra nuk kanë pasur asnjë lidhje me Turqinë. Dhe këta jeniçerë kanë jetuar andej, kanë ardhur te jem thet thash. Si këta jeniçerë kemi dhe zhvendosit e popullësit tjetë. Pra turqit kanë marrë në ne. Popullësia, ose më sakt, genetika turke, tiparet e tyre, le të themi, tipike për turqit, janë nga zona e Azisë së vogël, më së shumti në zonën e Kaukazit, dhe janë racë mongoloide. Pra ata që nuk dinë çfarë është raca mongoloide, janë si kinezët ose japonezët, që kanë sytë me bisht, por me fytyrë të errët. Dhe në fakt, emrin ata e kanë nga fisi që quhet Turkic, që ndodhet në Kaukaz, më së shumti mos gaboj në vendin e Uzbekistanit. Pra në që se shojmë Uzbekët e sotme, ata janë Turqit, si paraqitje. Pasaj më vonë historia ka rrjedhur, ka përzierje me, le të themi, me pjesën e Iranit, me pjesën e Irakut, e më the thash pasaj dhe Ballkani, më kuptoni, dhe ky identitet e tyre, sikur ka humbur, por ama nuk do të thotë që fakti që ata ngjajnë me ne jemi turqë. Ata ngjajnë me ne sepse ne kemi shkuar andej, sepse perandoria osmane ka qenë shumë e madhe. Nuk është vetë në Turqia sotme. Dhe ka qenë përzierje dhe hapje shumë të mëdhaja. Më kuptoni, pra ata kanë marrë nane, jo janë ata. Tani, se përjashtoj rastin që edhe këtu ka përzierje turke, por aman duhen parë dhe tiparet, sepse rral kanë parë në Shqipëri me tipare mongoloide, njësoj si në Uzbekistan ose në vendet të tjera të Azisë vogël. Pra, fakti shkencor ishte i pari, donë, për të faktuar dhe unë këtu dhash dëshmi nga familja ime, se si ne jemi autokton, të pak nga krau i babajt, si nga gjyshja,
100%. 16.000, 10.000 vite në këtë vend pa lëvizur. Rasti i dytë është gjua, po të gjua spondalem shumë. Gjua është institucioni më i madh që fakton identitetin tonë. Gjua shqipe ka fjalë të importuara patjetër, mund të jenë fjalë latine një pjesë e mirë, ka fjalë slave po ashtu, ka fjalë turke po ashtu, fjalët moderne sidomos ku hyn pajisjet, tipit makinë, lavatrice, kondicioner, të gjitha janë të huaja, sepse gjua shqipe për punimin e saj të fundit e ka pasur rreth viteve 60 në kohën e komunizmit, dhe më vonë fatkeqësisht nuk është punuar më, dhe është lënë ashtu. Qatë hy, qatë dali, por ama nuk mund të mohohet dot fakti i patjetërsueshëm shkencori gjuhës shqipe. Dhe në qoftë se është siç thotë zotëria që në Shqipëri nuk ka më shqiptar, atëherë pse flasin shqip? Pse flasin shqip? Nga flasin shqip? Si ndodh ka kjo gjë? Më kuptoni? Do thoni po çfarë fjalës janë shqip? Po ja, çfarë vjen nga çfar, fara, çfarë fare? Pra nga mbin fjalë është fjalë shqipe. Ku di më marr për shembull fjala krevati. Fjalë që e shoh dhe në Greqi, e shoh edhe këtu në Rusi. Krevati është fjalë shqipe e pastër. Pse do thoni ju? Se bëhet nga fjala kre, që është kreu, koka, dhe va në dialektin grek kreva, krevati, vendi ku vë kokën, domethënë, krevat. Si kjo fjalë ka shumë fjalë të tjera, po s'po i futemi tani për efekt kohe. Pra rasti paragjenetika, thashë, është fakti patjetërsueshëm, rasti i dytë është shqipja si gjuhë, që është dhe gjuha më e vjetër në trungun e gjuhëve indo-europiane bashkë me armenishten, por edhe greqishten e vjetër, dhe është gjuhë unikale. S'mundet të tjetërsohet dot kjo gjë. Dhe po të ishte siç thonë zotërinjt, që jemi turqi apo arab, pse flasim shqip atëherë? Shumë e thjesht. Pa e zëmë sikur vetëm familja ime që kanë shqiptare, se e gjithë tjerët që janë turqë, flasim për utopi tani. Po i gjumë, pse flasim shqipe? Dhe po të vini re gjatë gjithë historisë, identiteti shqiptar është sulmuar sidomos te gjua. Osmanët, sidomos në periudhën gjon turke, po të vini re kanë sulmuar shkollat shqipe. I dim edhe nga film shumë historia e Konstantin Kristoforidit, e Petronini Luarasit, e kështu me radhë. Pra janë vrarë, domethënë, këta patriotë adetarë, pikërisht sepse po hapnin gjuhën shqipe, po hapnin shkollat. Dhe si përsëritë historia e çuditshme, këta lloj imamësh, që për mua janë as imam, por janë të paguar në atë qerqe të caktuara, shoviniste, bëjnë pikërisht njëtën politik. Po të hapni videot e tyre në YouTube, jo vetëm që thonë shqiptarët janë arab, por i thonë çfarë mund të them atyre të rinjve që vënë në këto xhami, i thonë mos shkoni në shkolla, mos shkoni në shkolla. Pra e jam so këtu dhe ne, e ja të bëjmë ne atë shplarin e turit këtu. I mësojmë veshë të tjera që Skënderbeu është rathar, pra të rathoj perandorin dhe ku të dion qa, po si mund të qëtë rathar njëri që këthet në vëndin e ti. Si, të rathoj vëndin ku e këshin marë peng dhe bënjë një qerë, që është kjo logari këshu? Si, më thoni ju, do më thënë. Stani po dalim pak të këhistoria dhe të kë... Qëfar mund të them, morali ose çështje thjesht logjike, domethënë. Kur ti je shqiptar dhe vinë të marrin fëmijë dhe të çojnë në një vend tjetër, dhe ti lë atë vendin tjetër dhe kthehesh në Shqipëri, dhe dakord, ti bën rezistencë ti vendit, ti shpall dhe luftë, sepse je i pushtuar në këtë vend. Kush është rathari në këtë pikë? A rathar mund të jetë një shqiptar që lë Shqipërinë dhe ikën me armikun dhe me armikun godet Shqiprin, po ky është rathar. Por jo një që kthehet në vetë lindje dhe i bën rezistencë pushtuesit. Më kuptoni? Dhe njësoj si këta zotërin që i thon që s'ka shqiptar, këthe i mbajnë pasaportë shqiptare dhe dalin flasin shqip. Ishte edhe një zotëri tjetër në Turqia, para disa vitesh që erdhi tek varri Skënderbeut në Lezh dhe bëri një propagandë hitleriane. Duke thënë të njëjtat gjëra pak a shumë, s'ka shqiptar, shqiptarët duhet ta kuptojnë Skënderbeu është rathar dhe duhet tha të kthehen atje ku e kanë vendin, domethënë vendin e pas kemi, domethënë
është një ta linjë po ta vini re, domethënë. Vendi jonë domethënë që nga Turqia dhe Arabia, domethënë. Më kuptoni? Ndërkohë që gjenetika që thotë je shqiptar 16.000 vite, shqipja që flet, që është gjua më e vjetër në trungun evropian, dhe historia ku kemi rastin e Skënderbeut, që është Skënderbeu nuk është thjesht hero i kombit. Skënderbeu është emblema e identitetit të shtetit modern shqiptar. Flamuri jon shqiptar kuqezi është emblema e familjes së Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Pra shikoni emblemat e princave tan. Tanun Shtopiaj, ku diun Balshajt, të tjerët me radh, kanë pasur ato emblemat. Skënderbeu, familja e Kastriotëve, ka pasur fushën e kuqe dhe shqiponjën dygrenare të zezë. Pra flamuri jon është Skënderbeut. Simboli i Republikës së Shqipërisë është po emblema Skënderbeut dhe për krenarja Skënderbeut. Pra, si që nga tradhtar, vetë figura që përfaqëson identitetin tonë shqiptar. Pra ja ku shojmë që në të tre rastet këta dalin, pra ata që ndjekin sportin, pozicioni ashtu e. Pra në gjenetika, pozicioni ashtu e. Nga lingvistika, pozicioni ashtu e. Nga historia, dhe marrin figurën më të shquar të historisë shqiptare. Pra pozicion ashtu e, pëse nuk është tradhtar Skënderbeu, shqipja është gjuhë de facto, gjenetika gjithashtu është fakti patjetërsueshëm. Atëherë ku bazohen këta, zotërin? Ku bazohen këta? Unë them, zotërin, e kanë çështjen çik më të thellë se kaq. Mendoj se gjithë makineria e tyre, do përpiqem ta them shkurtimisht këtë gjë. Lidhet me çështje më të thella se kaq. Pa tjetër që janë çështje politike, por në vetë vetë janë dhe çështje shpirtërore. A, dhe këtu po dalim pak dhe psikologjia shpirtërore. Ku e bazoj këtë gjë? E bazoj këtë gjë vetë të shkrimet e shenjta. Shteti jonë, ose mësak për arsi tanë, Iliria, përmëndet në Bibël. E dinit të gjë? Le ta lezojmë së bashku. Në që ose shkojmë tek Biblia e shenjt, që është fjala e Zotit, do shojmë që vetë fryma e Zotit tek profetët, tek zgjedhurit e tij përmend Ilirin. Dhe më saktë ka dërguar shenjtor për të hapur ungjillin, lajmin e mirë, dritën e tij, fjalën e tij, besimin për të rilindur shpirtërisht ilirët. Dhe tek libri i Romakëve, pra letra e Romakëve në Bibël, kapitulli 15, vargu 19, le të lexojmë vetëm të vargun, thotë Apostulli Pal, shëmpali që e njojnë disa, thot, me fuqi shenjash dhe mrekullish, me fuqi të frymës së Perëndis, kështu që prej Jeruzalemit e përqark gjerë në Iliri, kam përmbushur shpalljen e ungjillit të Krishtit. Kush ungjilli Krishtit është Jezu Krishti u gjizua për mëkatet tona. Që ne të mund të na falen mëkatet dhe të shkojmë në parajsë pranë atit tonë. Po shko që a thotë, pra nuk e ka bërë vetë pali këtë gjë, thotë me fuqi shenjash, pra na lartë i erdhën shenjat palit. Pra Zoti thiri shën palin, i dha fuqi shenjash, vëgimesh, dhe mrekulli, i dha dhe mrekulli. Me fuqi të frymës Perëndis, dhe Biblia në thotë që Perëndia është frymë, pra është jetë. Kështu thot, prej Jeruzalemit, qyteti shenjt i kohës, e përqark gjerë në Iliri, thot, kam përmbushur shpallin e ungjillit të Krishtit. Qo se besoni, ja ku e keni shkruajtur, nuk e di sa mund të lexohet, Romakëve 15, vargu 19, thot, në Iliri. Gjithashtu edhe tek letra e Timoteut, në mos gaboj letra e dytë e Timoteut, përmendet Dalmacia, që është gjithashtu tokë i lirë, Dalmatët, pra përmendet dy herë Iliria në Bibël. Më kuptoni dhe zotërinë në fjalë, çfarë duan të bëjnë? Ja ku ti si thoni ju, çfarë i gryen këta zotërinë që si një shtet tjetër nuk e bëjnë të gjë? Pse bëjnë pikërisht me Shqipërinë? Keni parë këta, çfarë mund t'i quaj këta, se këta janë të kraut Osman, do më dhe, neo-Osman, le themi. Keni parë të sulmojnë serbët? Nuk dina i rasë, ma dje zotëria. Ky jazetëgjiu mund të shikoni që me një pseudo-gazetarë ndi
na Kosova, bënin këto muhabete, domthonë, kishin bënë një emision, ishin ulur të dy bashkë dhe bënin muhabete, jo s'ka shqiptar, jo shanin dhe shqiptarët, shanin dhe shqiptarët e Kosovës. Dhe gazetari këtë mbat ekranin e Serbisë, këtë mbat ekranin Neosman. Keni parë të merren me tjerë, jo merren me shqiptarët. Pse? Sepse Shqipëria është një vend i zgjedhur nga Zoti. Dhe është ndër vendet e para të krishterëve në Europë. E thot Biblia këtë gjë, nuk e them unë. Dhe identiteti europian, dhe këtu është problemi tyre. Identiteti europian, rënja identitetit europian, është krishterimi. Është lajmi i mirë i krishterimit. Dhe zotërinjt duan, më falni, të pengojnë Shqipërinë drejt Evropës. Duan Shqipëria të rinë kafaz dhe mos të kthehet aty ku e ka vendin. Shqipëria, dashur miq, është midis Italisë dhe Greqisë. Midis dy perandorive më të mëdha historike. Perandorisë Romake dhe Helene. Shqipëria është vend kryekput evropian dhe është në zemër të Evropës. Dhe jo vetëm gjeografikisht, e pam dhe gjenetikisht, e pam dhe nga ana lingvistike, pam dhe heronin Skënderbeun, por shohim edhe aspektin shpirtëror, është në vendet e para të besimit të parë në një Zot, se krishterimi është besimi parë, do më dhe i formuar nga judaizmi, që beson dhe në një Zot të vetëm, u përmbush në dhjatën e re në Bibël, si krishterim, pra me Jezu Krishtin u përmbush këtë besim i të besuarit në një Zot, sepse në atë kohë gjithë bota besonte në shumë zotër, në disa zotër, ishin paganë. Dhe pse dua të them që Europa e ka këtu rënjën? E thamë gjithë shtetit ishin pagan, por shoqëritë pagane nuk kanë pasur vlera të larta shpirtërore, por kanë qenë në errësirë, sepse nuk ka shumë zotër, ka një. Dhe duke qenë në këtë lloj idhujtarie, ata e bënin edhe perandorin zot, adhuronin perandorët e tyre, bënin idhujtarira, bënin orgjira, bënin masakra, bënin flijime, pinin gjak, Biblia flet për pirje gjaku. Sakrifikonin fëmijët e tyre këtyre idhujve, që ata i vinin emra të ndryshëm, si i quanin perëndi. Gratë i quanin kur lindin vajza i quanin fatkeqësi dhe i vrisnin ose i braktisnin. Gratë i trajtonin si plaçka. Ishte përhapur shumë homoseksualiteti, pedofilia, për argëtim vrisnin njerëzit me njëri tjetrin, arenat e gladiatorëve që i kemi edhe sot si amfiteatër. Kanë qenë skena ku njerëz argëtoheshin duke parë gladiatorët, pra luftëtarët sklever që vriteshin në njëri tjetrin. Dhe perandori në fund të ndeshjes jepte verdiktin, ose do vdiste ose do kurseje tjetrin. Pra kështu argëtoheshin njerëzit në atë kohë. Por me ungjillin e Jezu Krishtit, bota ndryshoi. Bota ndryshoi. Sepse çfarë mësua dhe po flas tu, s'po përmend më Biblën sepse dikush mund të thotë po ky tani vetëm me Biblën. Po për mos, një ndër historianët më të mëdhenj të gjithë rruzullit toksor, Ernest Gomrish. Ja ku e keni. Historia e shkurtër e botës. Çfarë flet për ungjillin e Krishtit ose lajmin e mirë? Dhe të lezojmë në faqen 112 të librit historie shkurtër e botës, pra është këtu, fletë çfarë është ky lajmi mirë që shumë pali hapi nga Jeruzalemi deri në Iliri dhe Europa mori dritën e lajmit të mirë nga Zoti. Dhe le ta shohim, thotë, për jetën dhe mësimet e Jezu Krishtit, do të gjesh gjithçka në Bibël, që e thamë. Por ndoshta e di se kush ishte themeli mësimeve të ti, që nuk ka rëndësi a je i varfër apo i pasur, i lartë apo i ullët, zot apo sklav, mendimtar i madh apo fëmi, pasi të gjithë janë bijë të Zotit. Dhe se dashuria e këti ati, pra Zoti është ati ynë kështë, të gjithë jemi bijë të ti, dhe dashuria e këti ati është e pa fund. Që para ti askush nuk është pa mëkate, të gjithë jemi mëkatë, por që Zoti ati ynë ka mëshirë për mëkatarët. Që nuk është e rëndësishme drejtësia, por mëshira e Perëndisë. Dhe shkruan më tej ky historian. Flasim për gjëra historike këtu. Ti e di ç'është mëshira? Është dashuria e madhe e Zotit, dashuria që dhuron e që fal.
dhe t'je di se në duhet silemi me të tjerët, ashtu si që presojmë se një dit Zoti aty ju ndo të silet me ne. Prandaj, Jezusi mësonte, duaj armishtet tu, bëju mirë atyre që të urrejnë, beko ata që të mallkojnë, lutu për atë që të shanë, ati që të qëllon në njërën faqe, kthej dhe tjetërën, dhe ati që të merë palton, jepi dhe xhaketën, jepi kujdo që të kërkon, dhe ati që merë gjënë thënë dhe mos ja të kërko ta kthej. Dhe po e mbyll me një varg tjetër, thot që për kryqëzimin e Krishtit, që u kryqëzua për të përmbushur profetësitë e Biblës dhe pa të drejtë, dhe thot, por Krishti kishte thënë që edhe dhimbja më e madhe e botës e kishte një kuptim, që lypsit të dëshpëruarit, të përndjekurit dhe të vuajturit janë shenjtor në fatkeqësinë e tyre. Dhe kështu për të krishterët e parë, pikërisht biri i Perëndisë, i vuajtur dhe i torturuar, u bë simboli i doktrinës së tij. Pra këtë gjë përqafuan dhe ilirët. Nuk ka rëndësi i pasur apo i varfër, i lartë apo i ulët. Të gjithë jemi mëkatar, por të gjithë jemi bitë Perëndisë dhe Perëndia na do të rikthehemi tek ai. Ai që na dha jetën, në fund jeta jonë do kthehet tek ai dhe ai do të na ketë pranë. Përqafuan këtë ungjill dhe Europa filloi e futi doktrinën e krishtere në kushtetutën e saj. Dhe nuk lejoje më të vrisje njëri, si që bëjshë në arena dhe gladiatorve, sepse jetën të ka dhënë Zotë, janë gjithë bitë Perëndisë. Atëherë, pse vret një bitë Perëndisë? Për spektakl, atëherë nuk është ky spektakl. Nuk vriteshin më vajzat dhe quheshin fatkeqësira. Për dikë që çuditet edhe sot në Shqipëri, vazhdon ky diskriminim në disa treva. Për shkak se keni parë emra vajza që quhen mbarime, mbarime që të mbaroj, mos ketë më vajza, ose shkurtet ketë edhe në shkurtër, ose helmime që është ndonjëherë. Pra, edhe e kuptoni nga vin këto emra, vin nga tradita pagane, sepse quheshin fatkeqësi ose mallkim nëse lindje vajza. Dhe shumë i braktisin, i hidhnin në përvendje të shkreta ose i vrisnin. Pra u hoq edhe kjo gjë. U hapën jetimoret, u hapën akademitë e para. U hapën infermieritë. E kështu me radhë, domethënë, të gjitha u bën fal ungjillit të Zotit. Dhe këta individ, me sa duket, nuk e pëlqejnë të dritë. Këta duan Shqipëria të ikë nga drita, të rikthehet në errësirë, siç ka qenë në kohën e diktaturës për shembull, ose edhe në kohën e Osmanëve, sepse disa nga këta thonë që ajo Osmanëve thotë ishte kohë lavdishme për Shqipërinë. Po si mund të ketë lavdi në skllavëri? Ore ma thoni ju, si mund të ketë lavdi dhe zhvillim në skllavëri? Zhvillimi që mund të marrë një komb është i ngjashëm me zhvillimin e njeriu. Kur njeriu është në burg, nuk zhvillohet dot. As intelektualisht, as ekonomikisht, as kulturalisht, as gjë se është në burg. Tani si mund zhvillohet një njeri që është në burg? Ja ma thoni ju. Njeriu zhvillohet vetëm në liri, kur del nga burgu dhe shihon lirinë e tij, kur ndërton jetën e tij, kur studion, kur punon, kur përpiqet, edhe kur ndështon, ringrihet prap, vazhdon edhe më tej. Njeriu në liri zhvillohet. Prandaj gjithë lufta e bën për liri, për pavarësi. Nëse nuk po zgjatë më, pra këta zotërin duke se punojnë kundra integrimit të Shqipërisë në Europë. Nuk po them vetëm për BE-n, për Bashkimin Evropian si institucion politik, po them janë kundra vlerave europiane shqiptare, sepse në optikën e tyre, ata i shohin si vlerat e një besimi tjetër. Por, në fakt nuk duhet parë kështu, bardhezi. Zoti është një, dhe Zoti thot, nga dashuria që keni për tjetrin, do të dallojnë që jeni bitë e mirë. Dhe në qoftë se bëjnë mirë, ata janë bitë Perëndisë. Këta zotërinë nuk po bëjnë mirë, sepse shtrëmbërojnë fakte dhe duan ta kthejnë historinë jashtë binarëve, duke lënë Shqipërinë jashtë Evropës. Si mundet një shtet që është në mes të Greqisë dhe Italisë të jetë arab apo turk? Ma thoni ju, si mundet kjo gjë? Nëse kjo është e vërtetë, atëherë serbët kanë të drejtë. Serbët thonë jemi vendalinj dhe shqiptarët kanë ardhur. Atëherë këta zotërinë më shumë po si bi, përkrajnë serbët, po të gjithat një serbët janë të ardhur. Se janë serbë, janë vetë
vetë gjuha e tyre, kultura e tyre, emrat e tyre, janë slav. Më kuptoni, është jashtë logjike të shtrëmbërohet e vërteta. Dhe unë mendoj që bëhet vetëm për të interes. Shqipëria mos jetë një vend evropian, sepse Europa i ka rënjët në krishtërim. Dhe për ata që nuk e besojnë, ja ku vjen dhe prova e fundit, po e hap si bonus, bashkëtesa fetare. Do thoni ju, nga lind kjo bashkëtesa fetare? Po ka lind, kur Jezu Krishti thot, duaj armikun tënd, lutu për atë që të përndjek, beko atë që të mallkon. Qa do thot kjo gjë? Të duash armikun tënd, e thot vetëm Jezu Krishti. Dhe vëndet europiane janë gjitha ato vënde që i kanë hapur dyrt gjitha komuniteteve. Vetëm në Gjermani, me që jem të Turqia, ke miliona asaj, janë 20 milion turq. Kështu është më beti. Po këto vënde si këta që përmëndin zotërind, si sillen me komunitetet? Ua themun, në Turqi nuk njët asnjë komunitet. Unë kam njërës të mi që kanë emigruar në Turqi, dhe nuk njen, sepse me ligjë Turqia nuk nje asnjë komunitet. Asnjë, as komunitetin turk, as komunitetin grek, as komunitetin shqiptar, as edhe një komunitet nuk nje. Dhe si Turqia, edhe vendet e tjera, me që këta thonë Arabia, pa shkon Arabiti, shkon Arabi dhe fol për fjala për Jezu Krishtin. Si do sillen ata me ti? Nuk po flasë për më tepër se nuk duhet të nxis këtu urrëti etnike, si që bëjnë zotërinë. Por bashkëtesa fetare është vetëm në vende europiane. Dhe Shqipëria ka këtë vlerë, sepse së pari është një vend europian, dhe së dyti, vuajti shumë në diktaturat e errësirës, si ajo e komunizmit, ku këta zotërinë duan ta çojnë prapë me sa duket. Dhe së treti, kjo ishte, Shqipëria është vetëm një shtet që ka, le të themi, mbajtur dhe mbrojtur hebrejt. Hebrejt janë nga cila tokë vjen? Ja ku e thot palët e Bibla, nga Jeruzalemi thot, deri në Iliria apo Ungjilli. Atëherë lidhja jon kush jam ka më fort? Pse dash kemi ne kaq natyrshëm Jeruzalemin, hebrejt e me radhë? Të dashur miq, mos u zgjatemi kot. Është kuat themi të vërtetën, sepse vetëm e vërteta do na bëj të lirë. Vetë Zoti thot në Bibël, do ta njihni të vërtetën, e vërteta do bëj lirë. Do t'ju bëj të lirë. Faktet historike, shkencore dhe çdo lloj ngjarje tjetër që ka ndodhur dhe po ndodh në Shqipëri, faktojnë vetëm një gjë, Shqipëria është një vend evropian dhe e do Zotin dhe e do të vërtetën. Nda ju lutem miq, esni me dritën, rrini larg këtyre zotërinjve, sepse këta kanë interesa të caktuara për ta çuar Shqipërinë prapë në errësirë dhe në skllavëri dhe për ta çneu, për ta nxjerrë nga natyra e saj. Është mirë të esim natyrshëm. Zoti na ka vënë në këtë tokë, në këtë vend, në këtë gjeografi. Dhe në këtë vend solli ungjillin e tij, lajmin e dritës, me fuqi shenja të mrekullish, thot apostulli Paul. Atëherë ose do zgjedhim rrugën e Zotit, pranojmë që ne kemi qenë këtu 10 mijëra vite dhe Zoti solli fjalën e tij këtu dhe ne këtu e kemi vendin në Europë, ë, dhe me Zotin. Ose do ndjekim të tjerët që thon nuk ka shqiptar. E të tjera, që i pa me radhë. Uroj të këndimuar kë video, nuk mund të rrim të heshtim më, kur rrëth nesh gënjeshtrat, trillimet, mashtrimet dhe rësira vazhdon në këtë mënyrë katastrofike. Lutem që Zotit ju bekoj të gjithë dhe të ndriçoj, dhe të ketë më shirë për ata që punojnë për të keqen. Amen.